Si ka mundësi që tjerat shpallje, tjerat librat, të ketë ndërhyrje ndërnjerëzore ndërsa Kurani ngelet i paprekur ende? Kurani ashtu siç është shpallur ashtu do të ngelet deri kur dalim para madhnisë Allahut. Dhe kujdesin e tij, ruajtjen e këtij libri e ka marrë përsipër krijuesi jonë, Allahu i Madhërishëm. Allahu premtoi në kujdesin dhe ruajtjen e këtij Kuranit. Dhe ka marrë përsipër ruajtjen e këtij Kurani që të mos ketë mundësi askush të pakëson apo të shton diçka, të shtrembron, të tjetërson diçka. Dhe ky Kuran ka dashur që Allahu të ngelet i përjetshëm deri kur dalim para madhnisë tij. Thotë Allahu në Kuran, Ne e kemi zbrit Kuranin, wa inna lehu lehafidhun, dhe ne do ta ruajmë atë. Allahu premton në ruajtjen e Kuranit. Dhe pa dyshim që Allahu e përmbush premtimin e tij ku sot pas 1445 viteve, 15 shekujsh, Kurani ngelet i paprekur nga ndërhyrjet njerëzore, shtesat, pakësimet, shtrembrimet edhe pse armiqtë e Islamit zullumqarët gjithmonë kanë dashur dhe dojnë që ta shuajnë këtë dritë të Allahut, Wallahu mutimmu nurihi walau kerihel kafirun, Allahu vetëm se e plotëson dritën e tij edhe pse urrejnë pabesimtarët.